Të shikosh të nderuar, gjendemi në një ambulant private, e cila është një ndër ambulantat më të përsosura në qytetin tonë, jo vetëm në qytetin tonë, por kjo është një ndër ambulantat e cila tash u qelë dhe është një ndër ambulantat shumë e re dhe është e njoftur në tërë botën. Kjo ambulant është e ndërtuar tash dhe si pronari kësaj ambulante është DRPR MRGR Kasap Alabaki, i cili është një ndër doktorët më të përsosur në botë dhe me eksperimentet e tija ka arrit shumë sukses në punën e ty dhe gjatë operacioneve të ndryshme që ka bërë. Dhe kështu që pas një anketimi ton që kena marrë nga pacientët, ne je kene ardhët që të vizitemi dhe ja si duke të kene edhe pacientin ton të parë dhe a ka mundësit që përsim të shka? Po. Nëse ka mundësit në të regoni për çka ishit të sëmur ju dhe pse erdhët këtu shumë? Për cilës mund janë kojni? Unë isha një aftë të degjët, po? Ndarësëm, po? Dhe erdha këtë kërse të mërë një... Po? Asi... Një vërtëtim, dhe me thonë? Vërtëtim, po? Edhe aj ma thi krahin. Dhe me thonë, doktori vetu a thi krahin? Po, e në... Por qëfar e thi? Që me qesëm për punë, edhe po, mu më qesëm për shkolle. Dhe kështë që të arsjetohet para... Para... Po? Në cuzë, në cuzë të tonë, po? Regu, dhe me thonë, a të dhem krahu ta shtishim? Po, a... Dhemë? Po, shumë. E për regullë atëherë? Aj, budal është, së shmenë, ma këthej kraj. Doktori qenë ka budal? Po. Po, se di do të shumë, shumë, ja të reshikos të ndëruar, si duke të edhe pacientu i parë, me të vërtet pas ka problem, dhe të shumë këtu si duke të pas ka njerës shumë që presin rendë. A ka mundë si që pjesim të qka? Si duke që qenkin të sëmur prej syve, apo? Unë isha i smund prej zemrës, isha zalu mbas një femrës, pa e doktorin mi bën i sojtë operaci që me e shohat femrën ma. Po, dhe, dhe me thonë, në vend zemrës e ti bën i operaci si? Si, që ka me shohat femrën ma të zaluka. Dhe me thonë, në regullë të shohat? Po. Tash ma... Kja, këndalë të li doktor privat, nuk din që të bën operaci, ta i shkojmë për zemrë e ti bën sëmë, operaci. Po, ndosht të ndodhen në ajo, gjendimi direkt, balë për balë, shu, si me doktor, profesorin apo zgjedhun që këtë i them Kasap Alabakin, si thonë në gjuhën angleze face on the place. Mirdita, na jena të një televizioni të këtë qytetit dhe a ka mundësi që t'ju parashtrojmë disa pyetje? Mirdita. Po, së di se të thonë, unë e kënë thonë, këshau, e këmë shumë qifë, se si thonë, baba jem, babe, baba, s'kin kanë pas punë me këto doktora, a une dritu ka thënë këshau, shau që i fekon këtë zanë, shau. Shau, no? Shau. E po këshu, për shemull, a mund të në tregoni shemull, cilën të e këtë të kryrë dhe ku e morët këtë specializim këshu për këtë punë? Po, së në të thonë, këtë denjë, kollosh, une këmësos veterinarën. Po? Për veterinarë, si i thonë, e këmësos. A specializim që ajo me këtë denjë këtë që ashtë anë? Se e pash një si taftë, thaj se si njerëzit, si hajvon, si kafshët, si shtazët, si shpezët, e kanë organit njojtë, sa që i thonë, dëkush pak me qimi, pak me asim me fleta, dëkush këshau, dëkush ashtau, a më njosh, do të organizmi mrenda, që është, që si dush të të kazujnë, të përveri shalisë. Në shlo, gjak i gjak është, bëne si të bëjsh. A të kuptohën ato, edhe nuk të thonë është njësi, mund të thonë A, B, C, që se grupat kete, po, a më gjak i gjak është. Ja shembol zembra zembr është, si cali me lukante ka artë. Dhe me thonë, të gjithë kafshet dhe për shpenzët, ka një organizm mirë, po dukush shumë dë njëni hecen, dë njëni flutron. Po, kështu... ka në ndëron që i rajnë për shkajtë, ka. Regu, a mund të në tregoni shumë për këtë emision dhe për këtë këshumë, shumë një pytje konkrete. Po. Për kur keni filluar të punoni dhe a ankohen shumë katundarët apo qytetarët apo pacientët dhe përgjithësi që vinë këtu dhe a janë të knaqen me punën tuaj? Ja, njështë të nuk ankohen kur njëri, nuk i këmë dhonë shans të ankohen, të di, se kësha u njëmë ekspert për disa nxajë më njëherë e shëndoshë, nuk kam problem për atë. Thana, ka ndohat kja une, që për shembol, si dhe të thëmune si student kër isha atë matë atëhere, isha student e në bëjshë një praks, praks, e di se pa praks në kërnisje, në thëna kina praks,
ama nuk kina DNI, ose kina DNI s'kina prax, ose i kina ene praxën e DNI, ama s'kina pare. A une faktikisht fati math për mu, i kom kitë zhojat, i kom, sa që thëna mungon hala, si thona dinja, e di du hala di. E në dërë thëtë une shkoj ka ajo që të mësohon, që di, që ma shau, ma merë, dhe me kitë pjesët e, bine, mere me mjën të, kjo une ka ndoha thë rasti, e kom bo operacijë majzën. Pse, majzën e kom bo operacijë. Dhe me thënë edhe, specialist që... Insektin më të imet e keni... E keni bërë operacion, apo? Keni qëto majzën po për dhjace, pi bubrekave, bine ishte... Sbjesën veshkeve ishte i smonte, e bine një majzë ishte ftof. Ishte ftof, këti ku kështë paj për një personi gjak kështë paj, kështë paj për asë i birë të ftofën, ishte ftof, e në majzën unë shëndosha shumë, disa gjoja, ja, shembul, mojt. Që ti mbajti mojt, ne? Po, po. Në ti mbajti maca. E, sa ti mbajti maca, do të thate, une kom shfridzao rastin, në mojt i boj operacin, që ta shof, se thaunë, disa gjoja, më kuptoni, më desi më kuptoni. Ja të shikuj së ndërruar, si duket edhe miza, edhe mizat u ftof kanë, si thamë, dhe a mund të tregoni shumë, për çka ishte e smurë, miza po përdhese shumë? Miza po përdhese... A prej, jo. Këtive, këtu që i thotë, si thotë popli krenikve, apo... Prej fintit diçka. Po? Po, prej fintit ishte smurë, dhe e përrejtë një operacion të vogël, s'ka problem. Regull... Dhe të falni pak se e kom një pacientë së mund këtu, që ja shemblë, shemblë i madhë, të shqyqoni këtu. Hecë më të që? Po, po, po. Shqyqoni është. Po. Qëki pacienti ka qenë i së mund, dhe kretë që të gurëzit e kënë qitë prej ati. Ja, shqyqoni. E, bile fati madhë që i mblithëm këto gjurëzi, edhe i eksportojmë. Tash, ja që qëki është... Do të thote që se gurëzi, si cili person që i ka, do të thote i ka hongër vetën shumë e ha vitin shumë, edhe formohet një farë gurë interesantë, mundër... Kjo shtresa këtu është diçka qeter në krasime këtë... Po, e ha vitin, prit pak, prit pak, prit pak, se shumë zërli vritë. Prit pak. Një moment. A ka mund që edhe... Se nuk kom asë injekcione sedativ, si i thonë. Për qëtësi? I kom hargjën po, i kom hargjën, pa s'ka problem edhe kjo, të më falin se edhe kjo në dikon shumë. S'ka problem për atë. A ka mund që për të regjenin tonë, të në tregoni dhe diqka? Shemull, dhe ki pacientu... Ja, shemull, ki pacientu që është këtu, nuk do mot jetë njeri. Po, po, për shfar arsi? Për arsi e se a gërdit për njerëzit e këtu shumë, se këtu shumë jonë interesantë, një jo stabile dhe aji jam bush mendja dhe mu zëtjet e njeri do të bëhët majmun. Do të të prejardhëm ne e kina prej majmun e ki do të shofetash si ka artë edhe si do të shkojë në djeri aqese ku kina artë ne. Si thot popli janë gërdit shpirti, jeta. Po, janë gërdit shpirti. Dhe këshun edhe një pytje këshu, a mendoni se do të keni sukses gjatë operimit dhe të më thonë, a garantoni shumë se... Po, garantoj. Garantoj, garantoj që ja tash bile parasive tuj, se mos me ndonoj se bëjtë një trik ose diçka, parasive tuj të ta bëjmë operacion, bile kom bërë shumë operacione të thjeshta, si të thote, një pacient e rëthunke une dhe tha nuk ka flok, pa flok ishte. Edhe uzumë... Veç pak, ishte këshu i lindu, apo ko paskoj e kara? Po, do të thote prej... Qashtu i sundi qka, kisht një farë dezinfekcione. Edhe unë e mora disa masa interesant në shumë që shketë sundi të haroj, edhe ja liva unë ati personit me akullore, kri. Por akullonës i futa pak një, ka një sprejnje që është për këmbë që të vinera. Ibermicin, kam dhe gjurë se që vëtë? Me qashtu diqka, edhe shumë kam dikua tash avu kri qime, total. Dhe me thonë... Pa pastur efekt shumë të marë? Shumë, shumë bele krejta bërë që ashtu, e qka të bërë shumë. Por veç të ka problem se, si të jo thëmë, nuk jo më bashkë njoftët me atës, nuk jo më kompetencë, ka komatuar. Nuk o të dege juve, por ju jeni mënduar si bërëm pak të ndimoni. E, për disi thonë, qka të dane? A me thik, a me se pacionin e kuk nuk kam bashkë të holla sa duhet për qënë si skalpel, si i thonë. Po, po, po. Po, edhe me këto mund sot si shpun kur duhet. Ja, shembol, që ati e pacë të pacientët që dëllim piktu. Po? Me di poteza edhe shkoj krahu, e bëna operacion. Po, e njojta është. Kuptoj, në këtë mënirë ju e shfridzoni më shumë kohën. Po,
po, po, po. E, rego. Shka. Kresht një moment. Po? Një moment. Do të bëj operacion shketë. Dhe më thënë, ne do të mundet kamera... Po, mundet, mundet, drejtë po? Dhe të shqeqonë. Eshtë një moment. Një moment. Qa... Ja, teleshikues të nderuar, jeni drejt për drejt në operacionin i cili është duke bërë doktor Kasap Alabaki, si duket pacienti diçka nuk në rregull, po rregull, qenka. Po. Ja, këtu keni rastin që me të vërtet në mënyrë direkte, kjo është program direkt dhe mund të vërtetojmë punën e këtij doktori, ja si duket edhe pak. Një moment. Po. Ku shkoi injekcioni për ta kthyer shpirtin tash? Po. Zotri Kasapi. Është një moment. Po. Mund të vdesë. Do të presim një 5 sekonda të shumë. Ta shumë në zësë në gjallë. E shimë vëndë. Ja të shikosë ndërruar, e pamë në mënyrë direkte se si bëhet një operacion apo një ndrim prej një rjetë në majmun. Falim pa që të du të ndezin cigare. Po, nuk ka problem veç... Se shumë operacion në nëndë shusë ku muajra, se krijen pa që të rdo të për me sekonda është. Po? Për 38 sekonda, nëse që nërësh krijen, mund të personit të vdese. Dhe nëzi. Jo, falim deri. Se nuk i pengon këti asë që e ndinë se ta shkallë për. Ja, vëzoni. A ka mundësi një pjetje kështë që? Ka. Neve në interesohë shumë operacionin, dhe me thënë, gjithë për unë ju e bërë një vetë, dhe me thënë, operacionin, qepjen... Kretë, bile kina një ma... Pikteve, si thonë... Bashkëmëtor të ma qimë për qëtë petka, për asoj, si thonë, pi rëbër qepseve, kina marë shumë mirë, veç krahin, shumë edhe këshumë, kretë, bile kina marë edhe disa gjenë qera që jonë të dobishme për këtë rrethin tonë. Shumë. A ka mundësi kamerë jonë që pak, bërëm së paku ka... Një moment, të shofa kartë me. Besej se gati është, e? Po? Vesh, zdi të fore, se tash së mba mëndë. Po? Vesh, moment. Ja, të shikos të ndëruar, kena incizimin e drejt për drejt, që është bërë, dhe më thënë, që e bërë doktor Kasap Alabaki, dhe më thënë... Si vetë ujë është kjo. Po... Do të thotë e ki nuk do t'je se mua njëri, do t'bo të ndryshe. Dhe më thënë... Ja t'ash e në shqyqoni, është e këshu zbavitës, në që për e vritën, gjallë. Në në shqyqoni. Thu mi vdi ta... E, që është, bravo. Aj, sa shko shpi. Vesh pak, se ki se një dhe shpi e tash. Vesh një moment të shëqoj une të apërcijë në bërë të këtë. Po? Ta që e shpijë. Vesh një moment. Shpajt cullo! Hajde! A ka mundësi edhe një pyetje që në lidhe me këtë pacientin? Shumë, ja ki pacientit ta që u transferua prej njëri u në mëjmonë. A keni marrë shumull leje, si thonë, prej prinderve, apo, dhe me thonë, si thotë poplin krye në vitja i ka shku? Jo, a i donë të vetë, vetë donë të bëhët se për thash, nuk do t'jetë mo njëri t'jetojnë me këto personat këtu. Në regullë, atëre... E këmë provuë dhe gjarpin të bëj qenë, e këmë provuë. Këni arrit sukses? Dhëmët se një regulloj si duhet. Dhe me thonë, keni problem t'ash vështë të dhëmë? Minzën bolis do të bëj. Se thonë se minza bolis bëhët, e unë dhe të bëj edhe qatë. Veqë pak me kilashën dhe të kemë problem, por edhe minzën bolis kam të bëj. Dhe e bëj. Edhe ajo besojnë se dhe tjetë në... dhe mund t'hi në historinë
Nesërin e medicinës. Po, medicinës. Dhe një moment se pas kam hala pacient. Po? Një moment. Dhe për në fund të emisionit tonë, kështu shembull për këtë incizim, a mund t'na tregoni diçka më gjerësisht në lidhje me punën tuaj? Unë se di, unë çka kërkoni më gjerësisht, unë mendoj se krejt ma tregova juve. Çka doni tash? A mos jeni edhe ju ismu diçka të bëj operacion për diçka? Jo. Të bëj operacion jo, për juve. Jo. Atë mos doni? Jo, s'ka nevojë, ne vetë çertëm kështu për një. Jo, vetëm doni nëse jeni të smund. Jo. Ta vinë në kena, mund të bëj. Vetë vërtet mund të bëj operacion. Jo, vetë vërtet. Jo, s'ka. Mund të bëj operacion për një